Me qenë në Bajram, sot do të gatuja një baklava të lehtë pa shumë shpenzime, si që bënim më përpara. Do të shikojmë në vazhdim atë punë. Tash si kam arë 800 gram mirë, e kam kalu në sit, i kam hap një grokë në mes, kam hap 5 kokra vezë, një të plot dhe 4 vetëm të vedhe, edhe i rrath që t'i hedhë mrena ke brumin. Kam marrë dhe një lutë me sotë, po baking soda, jo sotë, si dikur, se është më e lehtë në era. Baking soda e hedhë këtu tek mrena të vezët, i pu dhe i bjen gati një lukë kafe me kryp, edhe i rrath njerë fillimisht, se këtë do ta bëj më shumë biskot edhe arë. Është shumë e thjeshtë me kuleç edhe shumë e mirë dhe e lehtë për stinën e verës. Se është diçka pak më e rëndë në qoftë se nuk do ta bëjmë kështu siç po e bëjmë sot. Se është shumë vakt. Tash i hudh ujë. Unë këtu kam marrë gjysmë litri ujë. E përzi me vezët. Tek vezët kam hedhë kripën, baking sodën edhe ujin. Uji është i vakët, gjithmonë punohet me ujë të vakët brumit. Me që është me kuleç, kam përdorë të baking sodën, se që të ftilohet kulaçi, të rri i shkrifët dhe të hapet tek më tek. Ani të mas, marja hofë. I hudhe dhe një filxhan me vaj. A shi tu e punu edhe tu e hudhe dhe pjesën tjetër. Tu e punu që të mesi të mesi. Gjithmon aty ku hapet gropa dhe punohet haxha ki hudhen. Dhe me pjesën tjetër. Ja dhe brumi është drejt fundit. Aq ishte. E keqa. E fjatë. Brumi mori gati 500 litrë ujë. Për një matë, edhe ndaj brumi në bikesë. Mërë një herë në brumin e parë. Për petën e parë, se kjo loj baklavaje do bëhet vetëm me kuleqë. Si që bëhet dyreku me kuleqë, ashtu do bëhet dhe baklavaja. Edhe do dalje një gjë shumë e mirë dhe shumë e thjesht e pak haqë. Ashtu këto mundohem t'i bëjë sa më të vogla. Nuk duhen t'jen shumë të mdhaja, se del peta e trash, o duhet t'jen të vogla. Nuk ka nevoj t'i zbukuro shpejt e shpejt, se nuk ka nojzotësit madhe.
me klypun shpejt e shpejt. Në si për bjureku më është, nuk ka angari më shumë. Gjisej më dollën 20 kuleqë. Kuleqët nuk janë të mdhaja shumë, janë shumë mirë për këtë punë që kam menduar. Tashti i liqër e kore mbuluar me piceta të langura. Gjithmonë se thajt brumi dhe nuk bëhet, nuk punohet mirë. Dhe piceta e lagura e bën më të mirë brumi. E mbulojmë edhe nga kondicionerët se thahet komplet. Tashti i liqë shumë që rekore. Pasaj marrë dhe i punoj. Ka marrë 500 gram gjarë, ose 200 kile. E kam tret, edhe tashti e ndaj në dy pjesë. Pjesën më të mirë, pjesën e sipër me të gjarpi, e kulloj dhe e lej për sipër baklavas. Mundojmë t'ja heq të pjesën e mirë, se gjithmonë gjarpi dihet, ka shumë mbetje, llavit, mund t'a hedhim në gjëra që kushtojnë, andaj mundohet me bëj kështu në fillim. Tashti këtë pjesën e përdor për kuleqët. Edhe ky gjatë bësh, pavarësisht se sa ato, nuk ti shkon fare. Tashti kam marrë një tepsi mesatare. Dhe e dy me gjalpin tepsi. Po mundohen që në fund tepsis t'i bëj pas vazë gjarpi, se ajo e bën pejta më të shkrytët, se kule që jam dhe e mban shumë të butë. Gjarpi i shkrytët. Tepsia është gati. Të tërë vetër. Tashti merrem me pepërt në fillim. I vej pak një seshte, ose mjell që ato doni, po mu më përqen gjithmonë një seshte, e bën më të shkrifë, dhe marr 20 kulece, gjithsej kam 20, dhe i hedh në tavolinë. Këto do t'i punoj të gjitha në një kohë. I fusë kështu, që e kam zakonë, shkurton dhe kohën shumë, dhe ndajmë në dy pjesë, 20 qeme parë do t'a punoj të ashti, do t'a lej pak në mbules, të thajt ajo lakështira e te për të petës, që kullon më mirë në furë, pas taj duke ndenjë në pak. Tani me, këto, këtu kam 10 kuleqe dhe këtu i kam dalë në 10 e në 10. Tashi marë i punoj një në një këtë, bëj sa kloma i dorës. Ja ka që është shumë e lu pak veni, mos më lusi, e vazhdoj me ti pak të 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 kriju petën e vetë. Tashi marë këto 20 kuleqët i bashkoj me njona tjetërë. Në fillim i lyme këtë gjarpi. Që veprojmë për të gjitha, për 20. Kokë më kokë. Për të hapë një petë të vetëme. Në shumë shumë e kolajshme. Kushdo mund të bëjë dhe do ngellet shumë e knaqër. Që i bërnim me në fohën e veri, kur kishim ditlinje të fmive në verë. Nga përqente të lojë baklavaj e vetë e kishim su nga shokjet e prima, se bënin të gjithë si tradita jo. Me jave 20 petët, u shtru, shtru pete i të lyrë, u bërë të manë. Ta shi bëjme pak një seshte që ta hapë gjithë të manë, sa bëj një të vetëme. Një shtypi qik në këtë që mos plasi gjalpi anës. Ta shi e rotulloj se tetët këtu janë bërë më të vogla. Duke hedhe duke ushtu volumi i tetës, nuk ka rëndësi.
ashtu që të me do kështu, që të vinë afsia e duku. Që e hyrë e këtu pak me një seshtën, edhe e hapë. Kjo që e gjitha. Të shpapitur se janë të randa, në që janë shumë. Shë i hapët me hera, jo, nuk ka asë në kështërësi. E hapa të laj vetë këta, e të më shtrije, shumë mirë. Shumë në regu, se në gjithmonë më ndohem që petër pjatë kusë, se dhe në e hollë, kërja e kënë qitana. Ta shima dhe e lej pak në mbulesën e bukët, për qerekore, sa të vazhdoj me petër në pjetër. Në tasin ka marrë 300 gram biskota, biskota me bako, të fjeshta, janë ku janë, pylloj. Mund t'jen dhe më të erta, janë akoma më të mira, por shumë të barda nuk duhet. Gjithmon njura e preferume duhet t'jete erët, apo si si ara. Edhe i kam coptu me duhet. Jo shumë të imta, se këto zbuten dhe të tjehu. Nga shërbeti dhe nga pjekja ato treten komplet mërina. Kurse kur kam pak copt, duke nga tru me arët, ato bëjnë shumë të shishme. Dhe mundohemi që gjithmonë biskotën ta gjeni me më pak vanilje. Duhet i thush, kanë mini markete mora unë. Kanë të gjitha, po thuj se nga ky loj, loj i thjeshtë dhe i lirë është, nga më të lirë, po vetë mos këtë vanilje. Tu ka marë 300 gram biskota dhe këtu ka marë 280 gram ara. Ara të qërume, të shtypne. Ashti marë të këto biskotat me këto veturinat e gjarpi që nga kanë gjerë, nuk ka problem që tjetë vetëm të lidhet biskota me gjarpin. I hedhë një 3-4 lukë, bollësht. Se të prohen gjonat, jo me shumë një. Edhe të ashti marë dhe e frazoj këta. Ja e përgjikë shumë, bashkohet me gjalpi, që i hova. Përbëhet dhe për efekt që gjalpi atë mbeturinën që ka, ta përfithi i gjithë baklavaja, mos e shkoj dëmë, se u bënd të u bënë argjime. Nuk ka problem të kjo lojë, se qa gjalpi është. Asa kusësht në furën e sovës, nuk e pse e fut, se biskota është e pjekur dhe e fort, nuk ka lakështje në vetë vetëja. A shumë duhet tjetë biskot e fort. Ja kaqë, s'ka. Këtë të zoshtë në tonë. A shi e hedhe dhe 2 lukë me sheqer. Vetë marra dhe hedhe. Se biskota e ka vetë sheqerë në vetë vetëja. Se arra, sa do e mirë të jetë, ka të idërimin e vaj, pra ndaj duhet s'put pati të me pak sheqer, që t'i i fiksia. Pra ndaj përdoj vitë më arra e shtiko me sheqer. Ta shi i hurri në të, e përzim dhe pak fare.
Tash një baklava do ta bëj me pak kohë edhe me pak shpenzim. Dhe ti dhe pak e lej për të të stin kaj të nëzejt. Për që është dushtu të nga tepsim. Dhe hedh petën e parë, që kam gati 20 minuta që kam lënë të thahet. Dhe nga do e shtroj këtë. Gjithmonë peta le të jetë më e madhe, se hollohet më mirë anët. Dhe unë ja presë dhe ja fusë në mesë, ose direkte dhe shumë i shkrytët ose baklavajën. Dalin petët shumë më të mira, duke ja hedhë pak anësore. Sa i petës mali u gjarëti. Këtë dalje e mirë baklavajë gjithmonë do një mas gjarëti. Ajo i ebë dhe shijen dhe lezetin baklavasë. Në që të pejtë, po nuk i hedhë dhe në kur, se janë do me hargja shumë të mira. Shtë një që i hedhë. Ja i fusë shumë meseve, se gjithë mund mesi ka të tkeqe të delë mëj sheshtë, por se duke arë nuk shumë, ajo merë formën e duku, vetë me sy shikojt, kjo nuk ka nevoj për ndim. Ja, shumë vetë, ta shi këto animet marri lypa, se mos të rinë të forta, edhe në pjesën që arnova. Edhe i hedhë të gjithë masën që pregatita, në biskote dhe në arë. Nuk dalohen fare përse e kërpikja dhe ngele baklavaje me godu. Arroj dhe baklavaje ka kishte. Do mbeteni shumë të knaqur ku ta provoni, se do dalje shumë e mirë dhe në këtë periudhë është shumë e lehtë. Ta shikëta e mush me pak gjallë. Vazhdojmë dhe me tepën e fundit, kjo ishte e gjitha. Ta shikë të petën, mundohen ta të heqë pak shumë, që të mos e presme. Se kjo me që ka shumë volu, si petë, tërhiqet, e merë pesha. Ndaj dhe degma e madhe. Në unë e shtyt pak shumë, që ta trejqi të pësia. Gjithmonë kur shtyt anë, dora duhet jetë e thatë. Pa vaj, pa gjë. Të shtypet ana, mos të dalin thërimet e arave dhe biskotës jashtë në shërbetin, të ti dhe t'im zejt. Ta shi marrë dhe e presë. Këtë loj baklavaje, unë gjithmon e presë 4 ore, t'i përshtatet pak formës biskotës, dhe këshu më përqenë, këshu e kam bërë gjithë ma. Ta shë dhe presë 4 ore. Tani
άρα δι χέρ γιάρκα εν τόν λαβά, να φιλί μέρα με άνατ, ρυθμό να ανάσουν τελικάτε. Ashtu në ali fshi pak anët edhe e fus në fur njerë në fillim e leqër e kore posht fare me 200 grad dhe pasta e qoj lartë e posht në mesin e zgarës e lej për një ore i qarek me 200 grad e tjera në qovë se fillon dhe merë shumë pjekje atyre përdo letrën e guzhinës kur të marim vyrën e duhur baklavaja do të ashikosh që të dhja vizimet ose rrigat e baklavas të hapen kanale dhe në fund atyre është e pjekur baklavaja. Aty e sekreti baklavas, ke shërbeti edhe ke pjekja. Po qenë këto perfekte, ajo deli është kryqyshme. Ani do me me përgatitjen e shërbeti. Për këtë loj baklavaje, unë do jetë 1 kg qarek sheqer, jo më shumë. Pashe e masë madhë gotave. Ama shërbeti do bëjë si për baklavan tjetër tradicionale. Janë 4 gota me sheqer, do t'i hedh 3 gota ujë, gjithmonë në baklava përdoret 1 gotë më pak. Bo, 3 gota, 4 sheqer, 3 ujë. Ashi i lej të zije për gjysë moga. Dhe baklavaja në poshtë është pjekë shumë mirë pa mbarësi se kjo në dyra ka dalë pak me tjerë se ishte largu pak letra po për mu është pjekë shumë mirë shërbetin e kam do gati e kam lënë 5 minuta të ftofe i kam hedhë pak limantos nuk shumë më përqenë, mund të apërdojnë edhe me limon, po unë limantozin përqenë në të gatime. Ashtë e shërbetasë. Tepsin të ashti e lejkë shu si që është. Në vonë e mullojnë me këto letra të kje poqa. Nesër pasaj e bëj gati për servirja. Gjithë mund baklavaja do e të lënë 12 orë para. Ne i lënim dhe 2-3 ditë në atë kohë, po kjo nuk ka probleme. E lënë 8-9 orë, 10 orë edhe është gati në bëftë mirë. Një dhe baklavaja është pjekë, është shërbetos, është bë shumë e mirë. Ashti e marë edhe e kam gati sa për hangar konsumit.